Ju përshëndesim të nderuar zonja dhe zotrin nga ky edicion informativ këtu në Radio Televizionin Adrianet. Rritja lehtë e temperaturave, por edhe dita e dytë e vitit të ri 2015, kanë bërë që qyteti Durrësi të rifitojë gradualisht gjallërinë e tij karakteristike. I veçantë është fakti se ky vit i ri ka përkuar edhe me fundjavën, duke i zgjatur edhe më shumë pushimet e ndërrimit të viteve. Në ditën e ditë të dytë të vitit 2015, qyteti Durrësit dal nga dal ka nisur të rifitoj gjallërinë e tij të zakonshme. Ndonëse shumë prej njësive tregtare janë ende me qepena të mbyllur, qyteti, sidomos në orët e mesditës, ka marrë gjallërinë e tij karakteristike. I veçantë është fakti se ky vit i ri ka përkuar edhe me fundjavën, duke i zgjatur në këtë mënyrë akoma më shumë pushimet e ndërrimit të viteve. Duke nisur nga dita e hënë më 5 janar, qyteti do të nisë aktivitetin e tij normal, duke shpresuar për një vit më të begat ekonomikisht. Shkollat, kopështet dhe të gjitha institucionet shtetërore apo private do të hapin si parin e vitit 2015. Dita ujë të bekuar më 6 janar, pavarësisht faktit se nuk është një ditë zyrtare pushimi, mbyll ciklin festiv i cili nisi që më 24 dhjetor në vigjilje të Krishtlindjeve. Kapiteneria e përgjithshme e porteve ka reaguar sot përmes një deklarate për shtyp në lidhje me përfshirjen e palës shqiptare në operacionin për mbajtjen nën kontroll të traketit Norman Atlantic. Kapiteni Hysni Aruçi ka bërë të ditur se angazhimi dhe kontributi palës shqiptare është vlerësuar shumë nga organizata botërore e detarisë. Organizata botërore e detaris IMO, përmes një deklarate për shtyp, ka vlerësuar kontributin e autoriteteve shqiptare të angazhuara në operacionin e kërkim shpëtimit në tragetin me flamur italian Norman Atlantic. Madje, kjo organizat ka përmendur edhe faktin se pala shqiptare humbi dy marinar të saj në tragedin e fundjetorit në skajin më verior të detit jonë. Nga ana tjetër, edhe autoritetet shqiptare janë shprehur se flota jon bëri maksimumin e mundshëm dhe veproi me profesionalizëm të lartë në kushtet e një moti të jashtëzakonshëm, ku forca e detit arriti deri në 7 ballë. Unë nuk mund të bëj koment mbi komendet e palës italiane, por duhet ju bëjmë dije që sot IMO, Organizata Ndërkombëtare e Detarisë, ka pasur një deklaratë për shtyp, ku ajo shprehet për incidentet që ndodhen në fushën e detarisë, dhe ka përmendur angazhimin e palës shqiptare si dhe kontributin e dy viktimave shqiptare, po themi dy marinarë shqiptarë në këtë lloj operacioni. Nga ana tjetër, kapiteni shqiptar nuk komentoi deklaratat e palës italiane, duke preferuar të citoi vetëm IMO-n, organizatën botërore të detarisë. Afro 70.000 emigrant kanë mbërritur në vendlindje përmes portit të Durrësit për të kaluar festat e fundvitit pranë familjeve të tyre. Tani me hyrjen e vitit të ri, fluksi i emigrantëve do të ndryshojë drejtim. Në ditët në vijim pritet largimi i tyre drejt vendeve të punës. Nga dita e sotme në portin e Durrësit pritet fluksi i parë i emigrantëve që kthehen drejt vendeve ku jetojnë dhe punojnë. Tashmë pas i kaluan festat e fundvitit pranë familjarëve të tyre, emigrantët nisin sot udhën e kthimit sipas datave të planifikuara që më parë. Ashtu si dhe në ardhje, pritet që edhe në kthim fluksi i emigrantëve që do të kalojë përmes portit të Durrësit të jetë mjaft i lartë. Për gjatë ditëve të festave të fundvitit, vetëm nëpërmjet portit të Durrësit mbritën mbi 70.000 emigrantë dhe rreth 5.000 autovetura. Prej ditës së sotme tashmë i gjithë ky fluks ndryshon ka, tashmë drejt vendeve ku jetojnë dhe punojnë. Ashtu si dhe në mbritje, ku konstatua një shërbim i shpejt dhe mjaft korrekt edhe në imbarkimin e pasagjerëve dhe mjeteve, pritet një menaxhim i drejtë i fluksit. Kjo nisur dhe nga masat e marra nga autoriteti portual dhe policia kufitare. Kristi Marku është një nga futbolistët më të mirë të ekipit tonë kombëtar të 21 vjeçarëve. Aktualisht ai luan në Hungari pranë një prej klubeve më të njohura të Budapestit. Ndërkohë që në moshën 17 vjeçare ai veshi fanelën e ekipit të parë të Teutës, duke qenë një nga talentet më të spikatura të futbollit dursak. I gjendur në Durrës për pushimet e fundvitit, Marku tregon për televizionin Adrianet dëshirën për të konsoliduar edhe më tej karrierën dhe përpjekjet për të luajtur në ekipin kombëtar të rriturve.
Talentet e akademisë së futbollit të UTA jo vetëm që do të garantojnë të ardhmen e futbollit në Durrës, por një pjesë e tyre po përfaqësojnë denjësisht futbollin dursak dhe atë shqiptar në skuadrat ku ata luajnë në kampionatet e huaja europiane. Njëri prej tyre është De Cristi Marku, 19 vjeç, me një shtatëlartësi të admirueshme 1 metër e 90 cm. Dal nga grup moshat e akademisë të UTA, kampion dhe nënkampion me të rinjtë të UTA-s. Fal talentit të tij të spikatur, tërheq vëmendjen e specialistëve të futbollit shqiptar dhe atij dursak. Pjestari ekipeve kombëtare të grup moshave nën 15, 17 dhe 19 vjeç. Aktualisht pjestari pa diskutueshëm i ekipit ton përfaqësues Shpresa. Në moshën 17 vjeçare për herë të parë vesh fanelën e ekipit të parë të Teutës, duke u aktivizuar si mbrojtës i majt. Pas aktivizimit një sezon me ekipin e qytetit të tij, Teutën, ku zhvilloi edhe 12 ndeshje me këtë fanel, vjen dhe kontrata e parë e lidhur me një skuadër të huaj, duke nënshkruar për 6 muaj me skuadrën suedeze Rosengard. Dhe në janar të 2014-s Cristi Marku kalon me një kontratë 3 vjeçare tek Honved i Budapestit, ndër skuadrat legjendare të futbollit hungarez, atje ku u formua si futbollist dhe i madhi Ferenc Puskas. I ardhur me pushime pran familjes së tij, një ndër kolonat e ekipit ton përfaqësues Shpresa, Cristi Marku, rrafen për Adrianet periudhën 1 vjeçare me gigantët hungarez dhe dëshirën për të bërë hobin e tij cilësor në karrierë. U bë rreth 1 vit që po luani tek skuadra Honved e Budapestit, një prej skuadrave më historike të Hungarisë. Si ndiheni në këtë skuadër? A jeni ambientuar dhe ta thimi plotësisht në grupin, duke pasur parasysh edhe komunikimin që jeni në qytet huaj? Ç'mund ta thonë? Fillimi ka qenë shumë i vështirë për të si çdo fillim, domethënë, edhe ka qenë shumë problem gjua, por nga që unë ndjeja anglisht, kjo koma ka bërë më të lehtë komunikimi me të tjerët, edhe se hungarisht gjithë e din që është një gjuhë ndër më të vështira, dhe e kam pas të vështirë, por do më thënë kolektive atyre më ka bërë më të thjeshtë, do më thënë, më kanë futu direkt në grupë. Ju luani në mbrojtje, si është konkurenca në këtë repart? Ja, normalisht çdo ekip ka konkurencën e vetë, edhe në mbrojtje dhe në mesfush, në sulm, është në tjerë ekipet më me histori, edhe normalisht mbrojtja është gjithmonë konkurrencë. Kam shumë konkurrencë të fortë në mbrojtje. Po me punë me çdo gjë arrije do. Cili është trajneri aktual i Honved Budapest? Trajneri aktual. Si keni raportet me të? Trajneri aktual është hungarez, domethënë është Joseph ka emrin. Savi Joseph është njëri shumë i mirë, si gjithashtu dhe trajner shumë i mirë. Vazhdojnë të kanë të mira. Të nderuar teleshikues, më njëherë pas edicionit të lajmeve, ju do të ndiqni të plot bisedën me Cristi Markun, mbrojtësin e ekipit ton kombëtar të 21 vjeçarve, i cili tani luan në Hungari. Në xhamin e vogël të Durrësit e njohur si Xhamia Fati, besimtar të shumt musliman kanë falur namazin e së premtes. Ishte kjo një ditë mjaft e veçantë pasi bëi fjalë për xhuman e parë të vitit të ri 2015. Mjediset e këtij objekti kulti ishin të tembushura gjatorve të paradites me besimtar të gjitha moshave që në këtë ditë kryen lutjen më të rëndësishme të javës. E xhumaja është e dobishme dhe e bekuar një herazi, pasi je besimtarve emocionet e paharruara. Veçanërisht kur bëhet fjalë për xhuman e parë të vitit, atëherë, falja e këtij rituali fetar bëhet akoma më kuptim plot. Kanë qenë të shumët ata besimtarë që janë falur në xhamin Fati për më shumë paqe, begati, harmoni dhe vëllazëri për vitin 2015. Ashtu si kurse është bërë tradit prej kohësh, edhe kjo e premte, të imbushi me besimtarë të gjitha moshave, mjediset e këti vendit të kultit islam. Si pas besimit musliman, dita e së premtes, ose e thënë ndryshe, dita e gjumas, cilësohet si dita më e mirë e javës. Madje kjo ditë për besimtarët cilësohet edhe si një fest bajrami për javën. Kjo është dita kur njerëzimit i falin mëkatet, dhe besimtarve për këtë ditë u duhet të veshin edhe rrobat më të mira që ata kanë. Dita e xhumas, ashtu sikur se çdo moment i rëndësishëm i besimeve fetare, i orienton besimtarët drejt solidaritetit njerëzor, paqes dhe harmonisë. E thënë ndryshe, kjo ditë është e dobishme dhe e bekuar një herazi, pasi jep besimtarve emocione teje të veçanta.
Kalojmë tani te kronikat e përgatitura nga Telebari, televizioni rajonit të Puljas në Itali. Traketi Norman Atlantic pret miratimin e autoriteteve për t'u ankoruar në portin e Brindisit. Kapiteneria e portit të Brindisit në bashkëpunim edhe me prokurorinë e Barit fillimisht do të kontrollojnë traketin dhe hyrja e tij në port do të lejohet vetëm pasi të merren masat e nevojshme të sigurisë. Njëkohësisht, autoritetet vijojnë hetimet për zbardhjen e numrit të saktë të personave që gjendeshin në bordin e traketit kur ajo përfshi nga flakët në ujrat e detit jon pranë Korfuzit. Tragedi Norman Atlantic tashmë ndodhet në Brindisi dhe hyrja e tij në port është vetëm çështje kohe, pasi të plotësohen masat e sigurisë dhe të kryen kontrollet e nevojshme për të verifikuar qëndrueshmërinë e strukturës së tij. Pas qëndrimit në qirin e Vlorës me qëllim mbrojtjen nga erat e forta, tragedi u tërhoq dritbriqjeve italiane për në portin e Brindisit. Gjatë gjithë kohës së lundrimit, rimorkatorët kanë vijuar të hedhin ujë mbi traget me qëllim shuarjen e plotë të flagëve. Zyrtarisht, tragedia është vendosur nën sekuestro konservative nga prokuroria e Barit e pritet miratimi i ekipit të hetuesve për vendin e ankorimit. Megjithatë, do të jetë kapiteneria e portit të Brindisit autoriteti që do të japë lejen e ankorimit. Ekipe të ndryshme teknikësh dhe inxhinierësh do të hipin në traget e vetëm pasi të sigurohen mbi qëndrueshmërinë e tij do të lejojnë hyrjen në port. Ndërkohë, prokuroria e Barit vijon procesin hetimor duke mbledhur dëshmitë të shpëtuarve. Të dhënat e reja të mbledhura kanë detyruar prokurorët që të zgjerojnë listën e të akuzuarve. Për momentin, të akuzuar janë kapiteni dhe armatori i tragetit, por sipas gjitha gjasave, atyre do të shtohen edhe antarë të tjerë të ekipazhit pas të dhënave të mbledhura mbi atë çka ka ndodhur në traget. Sipas asaj që ka deklaruar prokuroria e Barit, edhe antarë të tjerë të ekipazhit, të cilët mendohen se kanë pasur një rol përgjegjës në momentin e imbarkimit të pasagjerëve dhe të mjeteve, gjatë konstatimit të zjarrit, si edhe gjatë evakuimit, do të merren nën hetim me akuzat për neglizhencë, për vrasje me dashje dhe padashje. Pavarësisht kësaj, ende asnjë person nuk është arrestuar, pasi hetimet janë në fazën fillestare. Paralelisht me hetimet vijnë puna dhe për zbardhjen e numrit të saktë të personave që kanë qenë në bordin e tragedit në momentin që ai mori flak në ujrat e detit jon pranë Korfuzit. Autoritetet italiane kanë publikuar listën e 477 personave që ata kanë rikuperuar, mes të cilve edhe 12 të vdekur. Kjo listë i është dërguar edhe autoriteteve greke për të sqaruar mospërputhjen si të numrit, ashtu edhe të identiteteve të personave në traget. Skuadrat e kërkim shpëtimit ka nisur kërkimet në nujore për gjetjen dhe nxjerrjen e plot avionit që u rrëzua në det gjatë fluturimit nga qyteti Surabayas në Indonezi për në Singapur. Operacioni do t'i bashkohet edhe një ekip francezi specializuar për kërkime në nujore, qëllimi i të cili do t'jetë rekuperimi i kutisë zë së avionit. Deri tani janë zbuluar 40 trupa të pajetë, por sipas autoriteteve indoneziane vetëm njëri prej tyre është identifikuar. Pas një ndërprerje një ditore për shkak të motit të keq, ka rifiluar operacioni i kërkim shpëtimit për avionin e kompanisë Air Asia, i cili ra në det gjatë fluturimit nga qyteti Surabayas i Indonezisë drejt Singaporit. Tri ditë më parë, skuadrat e kërkim shpëtimit arritën të zbulojnë mbetit e avionit dhe disa dhjetra trupa. Por tani operacioni do të hyjë në një fazë tjetër, në atë të kërkimit në ujë. Në ndihmë të ekipeve të shpëtimit nga Indonezia, Singapori, Malezia dhe Australia, do të vijnë edhe ekipe nga Franca të pajisur me aparaturat të specializuara për kërkimet në ujë. Një ekip francez do të përdorë mjetet që kapin zhurmat akustike e do të përpiqet të lokalizojë kutinë e zezë që përmban të dhënat e fluturimit. Kjo do të shërbejë hetuesve për të kuptuar se çfarë ka ndodhur në të vërtetë me avionin e kompanisë Air Asia. Zyrtarët indonezian që drejtojnë operacionin e kërkim shpëtimit kanë bërë të ditur se trupat e viktimave janë të shpërndarë në një sipërfaqe prej afër 5 kilometrash në ujërat pranë ishullit të Borneos. Deri tani, afro 40 trupa janë gjetur nga avioni me 162 persona në bord, por vetëm njëri prej tyre është identifikuar.
Marina Ushtarake italiane ka imbarkuar një anije të braktisur në det të hapur në cilën gjendeshin mbi 450 refugjat klandestin. Sipas të dhënave të para, anija e cila lundronte me flamur të Sierra Leones ishte nisur nga Turqia dhe rrugës ishte braktisur nga ekuipazhi i saj duke lënë qindra njerëz në mëshirë të fatit. Brenda pak ditësh rasti i dytë kur ekuipazhi braktis në det të hapur anijen me klandestin në bord. Një tjetër anije me afro 450 refugjat klandestin në bord është braktisur nga ekipazhi në det të hapur në mes të mesdheut. Ndërhyrja e skuadrave të marinës ushtarake italiane ka shpëtuar anijen duke shmangur një tjetër tragjedi. Brenda pak ditëve, kjo është hera e dytë që ndërhyhet për të marrë kontrollin e një anije pa ekipazh. Pak ditë më parë, ekipazhi kishte braktisur në ujrat e detit Jon një anije me mbi 700 klandestin kurd dhe sirian. Me ndimin e helikopterëve, ekipet e marinës ushtarake italiane ulën në bordin e anijes duke marrë kontrollin e saj e më pas lundruan drejt portit e Gallipolit. Edhe në rastin e sotëm, anija e cila lundronte me flamur të Sierra Leones u kap pranë ujrave italiane. Alarmin e kishte dhënë një anije ushtarake nga Islanda, e cila është pjesë e një flote ushtarake evropiane që patrullon ujrat e mesdheut për të parandaluar trafiqet e paligjshme të klandestinëve. Anija islandeze ka mbajtur në vëzhgim anijen me klandestinë derisa kanë mbritur ushtarakët italian nga ajri dhe deti. Këta të fundit kanë imbarkuar anijen, kanë marrë atë nën kontroll dhe kanë drejtuar atë për në portin e Gallipolit. Nga konstatimet e para, refugjatët klandestin ishin thuajse të gjithë sirian, ndërkohë që dyshohet se anija është nisur nga Turqia. Deri tani ende nuk është sqaruar se cili ka qenë ekipazhi i anijes dhe pse ata e kanë braktisur atë në det të hapur. Viti i ri nuk e ka ndaluar as pak epidemin vdekje prurse të virusit të ebolës. Deri tani, numri të prekurve nga ka shkuar në mbi 20.000, ndërkohë që numri i viktimave sipas Organizatës Botërore të Shëndetësisë është afro 8.000. Vetëm në Sierra Leone gjatë 3 ditëve të fundit humbën jetën mbi 3.000 persona të infektuar me virusin e ebolës. Gjatë 3 ditëve të fundit, vetëm në Sierra Leone, 317 persona kanë humbur jetën për shkak të virusit vdekjeprurës të ebolës. Ndërkohë, duke përfshirë edhe vendet e tjera të Afrikës perëndimore, të prekura më së shumti nga ebola, numri i viktimave ka shkuar në mbi 400. Në këtë mënyrë, fillimi i këtij viti nuk ka sjell as pak kufizimin e epidemisë së këtij virusi të rrezikshëm. Sot, Organizata Botërore e Shëndetësisë ka bërë të ditur edhe bilancin e viktimave që për vitin 2014 në të gjithë botën mbërritin e afro 7.900. Por për autoritetet e shëndetësisë gjëja më shqetësuese mbetet përhapja e virusit. Pasi kanë kaluar disa muaj tashmë nga identifikimi i rasteve të para të infektuara me virusin e ebolës, shumë nga vendet e prekura kanë marrë masa të forta për të parandaluar përhapjen. Në mjaft zona janë vendosur regjime të rrepta karantine. Qëllimi i masave ishte që virusi të izolohej e të ndalej përhapja e tij e mëtejshme. Deri tani virusi i ebolës është vdekjeprurës në një kohë që provat e para të vaksinave janë në fazën fillestare dhe jo konkluzive. Në këto kushte, shpëtimi mbetet tek izolimi i virusit. Megjithatë, pavarësisht përpjekjeve, virusi vijon të përhapet. Numri i të prekurve ka arritur në afro 20.000. Kjo ka detyruar përsëri qeverinë e Sierra Leones të kërkojë qytetarëve të vet që për një javë rresht të mos dalin nga shtëpia, duke vendosur të gjithë vendin në karantinë. Edicioni informativ në Radio Televizionin Adrianet përfundon këtu të nderuar teleshikues. Për më tepër, ju mund të drejtoheni edhe faqes sonë në internet adrianet.tv, ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin ton të telefonit 052 901 224. Faleminderit për vëmendjen tuaj, bashkë miru pafshim.